Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Rritja e fëmijës është një nga treguesit më të rëndësishëm të shëndetit të tij. Megjithatë, jo gjithmonë ajo ecën me ritmin e pritur. Çrregullimet e rritjes janë devijime nga modeli i zakonshëm i zhvillimit trupor të fëmijës. Ato mund të përfshijnë rritje të ngadalësuara ose të shpejtë. Këto çrregullime lidhen me mënyrën se si organizmi prodhon dhe reagon ndaj hormoneve të rritjes, me faktor gjenetik, ushqyerjen, smundjet kronike apo kushtet mjedisore. Këto janë të ashtu quajturat çrregullime të rritjes që shpesh kanë për bazë ndryshime hormonale dhe kërkojnë vlerësim nga endokrinologu pediatrik. Ushqimi i ekuilibruar, gjumi i mjaftueshëm, aktiviteti fizik dhe ambienti emocional i qëndrueshëm janë të rëndësishëm për rritjen normale. Stresi kronik, keq ushqyerja dhe smundjet e përsëritura mund të ngadalsojnë atë. Terapia është shumë efektive kur nis herët. Nëse monitorohet nga endokrinologu, trajtimi është i sigurt dhe efektet anësore janë mjaft të rralla. Rritja është pasqyra e shëndetit të fëmijës. Çdo ndryshim i vogël në gjatësi apo peshë mund të ketë një shpjegim të rëndësishëm mjekësor. Mos e lini pas dore, kërkoni gjithmonë vlerësim nga mjeku pediatër ose endokrinologu pediatrik. Pra, çrregullimet e rritjes tek fëmijët do të jetë tema e këtij emisioni, për çka do të bisedojmë me doktoreshën Hafize Rafuna, pediatër endokrinologe. Doktoresha Hafize Rafuna, mirë se erdhën në emisionin Stetoskop. Faleminderit që më ftuat. Tema është shumë e rëndësishme për çdo prind, sepse rritja e fëmijës është një nga treguesit më të qartë të shëndetit të tij. Kemi ngecjet në rritje, por edhe kemi rritje nganjëherë të tepruar. Cila është më e shpeshtë prej këtyre të dyja? Po, më e shpeshtë është ngecja në rritje. Pari isha fokusu çka do të thotë ngecje në rritje, çka ne kuptojmë. Ngecja në rritje do të thotë që fëmia nuk po rritet me ritmin normal për moshën dhe gjinin që e ka. Do të thotë se nëse një fëmijë rritet më pak se 4 deri 5 cm në vit pas moshës 4 vjeç, ose është nën percentilin e tretë në grafikun e rritjes, atëherë është një sinjal që kërkon me u vlerësu ai fëmijë. Pra, rritja nuk është vetëm estetike, gjë estetike, por është tregues i shëndetit të përgjithshëm të fëmijës. Doktoresh, sa është shpesht kjo do të ngecja në rritje? Është shpesht, a hasni shpesht në praktikën e përditshme? Po, është mjaft e shpesht. Shumë herë prindrit e bërejnë me vonesë këtë ngecje në rritje, kur fëmia fillon me shku në shkollë dhe duket më i shkurtër se bashkëmoshatarit e vet. Atëherë ata e vrejnë. Prandaj, matja e rregullt e rritjes duhet të jetë pjesë e kontrollit rutin të fëmijës. Kontrolli i hershëm është çelësi për të identifikuar çdo problem dhe për të ndihmuar fëmijën të arrijë potencialin e tij. A duhet ta vrej prindri që fëmia e tij nuk është duke rritur sa duhet, apo duhet bërë kontrolla mjekësore? Mira kishte qenë që të bëhen edhe kontrollat për atë ceka, që në çdo kontroll dhe në kontrollat rutin duhet të bëhet matja e gjatësisë së fëmijës, në mënyrë që të vlerësohet rritja. Do të thotë çdo 6 muaj është mirë që çdo 6 muaj të matet gjatësia e fëmijës në fazën e rritjes së tij, në mënyrë që nëse fëmiu për 6 muaj nuk ngec, do të thonë nuk rritet më shumë se 2 cm, atëherë veç tregon që ka një ngecje në rritje. Cilat janë shkaqet kryesore të ngecjes në rritje? Tash, sa i përket shkaqeve, shkaqet mund të jenë të ndryshme, duke u nisur nga faktori gjenetik. Këtu sa i përket faktori gjenetik, fëmijët mund të jenë pra natyrshëm të shkurtër, pra ti përngjajnë prindërve, sikurse prindrit e tyre, ata e kanë rritjen e rregullt dhe proporcionale. Dhe rritën në kurbën e tyre të rritjes, te këta është karakteristike se mosha kockore dhe mosha kalendarike, kronologjike, përkojnë njëna me tjetrën. Pastaj, përveç faktorit gjenetik, janë shpesh faktor që ndikon në ngecje në rritje, janë faktorët hormonal. Këtu bën pjesë mungesa hormonit të rritjes, growth hormon, pastaj këto problemet me gjendrën tiroide, hormonet e tiroides, pastaj edhe puberteti i hershëm, si dhe puberteti i vonuar, janë një ndër shkaqet kryesore. Përpos faktorëve hormonal,
Kemi faktorët këto dhe smundjet kronike, mund të ndikojnë në ngecjen e rritje. Pra anemit, smundjet pagjaksia, do thot, pastaj celiakia, që është një intolerancë në gluten, është mjaft e shpesh vetmja simptom është ngecja në rritje, mundet me qenë. Pastaj smundjet inflamatore të zorëve, smundjet e veshkëve, renale, smundjet kronike. Kena pasur disa raste që fëmiu është paraqit për shkak të ngecjes në rritje, mirëpo bëndi ka rezultu që ka insuficiencë, do me thonë smundje kronike renale. Aty është identifiku dhe është trajtu. Ti numëroj dhe faktorët e tjerë për dëgjuesit, pastaj është ushqyerja e pamjaftueshme, një prej faktorëve. Do thotë edhe nëse fëmiu nuk ushqehet si duhet, mundet me qenë shkaktari ngecjes në rritje, pra nuk merr mjaftueshëm proteina, vitamina, minerale të pakta mineralet mund të ndikojnë shumë në ngecjen në rritje. Po ashtu edhe faktorët psikosocial, pra stresi kronik dhe trauma mund të ngadalsojnë ngecjen në rritje. Si mund të vrej një prind që fëmija e tij nuk është duke u zhvilluar si duhet, do thotë nuk është duke u rritur sipas atyre parametrave që ju i përmendët? Atëre prindi e vren ashtu që e sheh që fëmiu po mbetet dukshëm më i shkurtër se bashkëmoshatarët. Pastaj mundet edhe mbas të rrobave, rrobat që i përshtaten për shumë kohë, do të thotë për shumë kohë pa shtim të gjatësisë së fëmijës. Pastaj rritja ndalon për disa muaj me radhë, e vren që fëmia diçka po ngesë më gjatë. Mandej puberteti nuk fillon me kohë. Nuk shton fëmia në peshë, mandej ka edhe disa simptome tjera, lodhja, humbja oreksit, problemet, mundet me pas probleme gastrointestinale, mund të jenë edhe këto sinjale që fëmia ka ngecje në rritje. Prandaj është më rëndësi që fëmia të matet që dhe prindrit çdo 6 muaj ta masin fëmijë, nëse rritja është më pak se 2 cm në 6 muaj, atëherë duhet vlerësim i specializuar. Cilat ulëmtime duhet bërë që të konstatohet saktë për çfarë arsyesh ka ngecur fëmia në rritje? Na sillen neve fëmijën për shkak të se dyshojnë që fëmiu i tyre nuk e ka arrit gjatësinë e moshatarëve, atëherë ne mas pari bëjmë matjet e sakta të lartësisë dhe peshës dhe i vendosim në grafikun e rritjes. Pastaj bëjmë analizat hormonale, hormonin e rritjes, është edhe një IGF-1, TSH, do të thotë hormonet e gjendrës tiroide, gonadotropinet, testosteronin, estradiolin, këto krejt i vlerësojmë sipas moshës. Pastaj po ashtu bëhen edhe hemogrami, vitamina D, që mundet shpesh me qenë deficitare, testimi për celiaki. Përveç kësaj bëhet edhe radiografia e pjekurisë kockore. Bëhet radiografi e shpërndarjes së dorës së majt, ku përcaktohet pjekuria kockore a përkon me moshën, si zakonisht deficiti i hormonit të rritjes, kemi ngecje disa vjet të pjekurisë kockore, nuk përkon me moshën kronologjike. Po ashtu bëhen pastaj edhe rezonancat, duke ditur se hormoni i rritjes prodhohet në hipofiz, në një gjendër që ndodhet në kokë, duhet të evaluohet gjendra hipofiza, mos ka ndonjë ndryshim. Sigurisht se pas diagnostifikimit atëherë vije faza tjetër që është shumë e rëndësishme, është trajtimi. Si bëhet trajtimi i fëmijëve me këto çrregullime? Trajtimi i këtyre fëmijëve bëhet varësisht edhe nga shkaku. Pra nëse kanë deficit të hormonit të rritjes, pra kemi atëherë përdoret hormoni i rritjes, rekombinant është, do me thonë, du të jetë i dokumentuar mungesa hormonit të rritjes. Pas aplikimit, pas marrjes së kësaj hormonit, kemi rezultate shumë të kënaqshme. Pastaj nëse kanë hipotiroidizëm, do me thonë jepen hormonet e tiroides, levotiroksina, trajtimi i celiakis bëhet me dietë pa gluten. Po ashtu dhe këto korrigjimi i mungesave ushqyese si proteina dhe vitamina D, hekuri, bëhen me suplementet gjejtëse, dhe puberteti i hershëm, ndonjëherë edhe kur fillon puberteti parakohshëm, mundet me shkaktu ngecje në rritje, për arsye se ky e shpejton pjekurinë kockore. Nëse fillon puberteti i hershëm, ne kuptojmë kur fillon te vajzat karakteristikat sekundare seksuale para moshës 8 vjeç dhe të djemt para moshës 9 vjeç.
atëherë mundet me ardhë deri te pjekuria më e shpejtë e kockave dhe fëmijët fillimisht duken që janë më të gjatë, por pastaj janë ngecin, pjekën shumë më shpejt. Kështu që na mandej ndërmarrim masa e frenojna pubertetin me terapi për një periudhë Kur jemi kohore. tek rritja, Po. dhe në cilën moshë rritet fëmia? Fëmiu rritet na e shikojnë në bazë të pjekurisë kockore. Kur të pjekën pllakat kockore, kur të bashkohen, atëherë veç themi se ma nuk mundet. Dhe Parafërsisht mosha 17 vjeçare, Do kur të thotë deri mbaron në moshën puberteti, 17, kur mbaron faza e po. pubertetit. Edhe me tuti jeni në shoqëri me emisionin Stetoskop në kuadër të së cilit sot po flasim për rregullimet e rritjes tek fëmijët. Bashkëbisedues në këtë temë e kemi doktoreshën Hafize Rafuna, pediatër endokrinolog. Doktoresha Hafize, në vazhdim ju kisha lutur të na flisni diçka për prevenimin. A ka mundësi që të prevenohen çrregullimet e tilla? Po, këto çrregullime mund të parandalohen, domethënë me matjen e rregullt të gjatësisë së fëmijës, do të thotë Kontrollat rregull. kontrollat rregullta, mandej ushqyerja të jetë e ekuilibruar, e pasur me proteina, karbohidrate, me minerale, perime, pemë, perime. Mandej aktiviteti fizik të jetë i rregullt, se dhe kjo është një faktor që e nxit rritjen. Kontrolli i gjendrës tiroide, sidomos nëse kanë në familje histori familjare për sëmundje të gjendrës tiroide. Pastaj do të keni kujdes ndaj këtyre simptomeve gastrointestinale, si dhe të bëhen kontrollat periodike te endokrinologu nëse rritja është ngadalësuar. Pra këto masa ndihmojnë që çdo problem të kapet herët dhe të trajtohet me sukses. Trajtimi është i përkohshëm apo mund zgjat më shumë? Trajtimi, varësisht varësisht prej shkakut, hormoni jepet, pra, do të thotë prej momenti që detektohet që ka deficit, deri në momentin kur fëmiu deri në moshën 17 vjeçare, kur veç pjeket pllaka kockore, atëherë veç duhet të ndërpritet. Nëse në raste të rralla, kur kanë deficit shumë të theksuar, atëherë vazhdohet me doza të vogla dhe në moshën adulte. Sepse hormoni i rritjes përpos rritjes do të thotë edhe ndikon edhe në metabolizmin përgjithshëm. A mund të kenë efekt anësore dhënia e këtyre hormoneve? Mund të kenë, janë shumë të rralla efektet anësore, për arsye se nëse dozohen me dozat adekuate, janë mjaft të rralla. Por edhe mundet me shkaktu, mirë po ne me kontrollat të rregullta, me kontrollat të rregullta detektohen herët edhe. Doktoresh, kemi hyrë minutat e fundit e emisionit dhe zakonisht për fund flasim edhe pak për porosin, për mesazhin tuaj, qoftë për fëmijët që kanë probleme të saj natyre, por edhe për të tjerë, thotë për familjarët e tyre. Cili do të ishte mesazhi juaj? Atëherë kisha thënë që rritja është tregues shumë i rëndësishëm i shëndetit të fëmijës. Prindërit duhet të matin rregullisht lartësinë dhe të kërkojnë ndihmë sa më herët të vërin ngadalësim të rritjes. Shumica e shkaqeve të ngecjes kapen dhe trajtohen me sukses. Fëmijët kanë potencial të madh për rritje dhe ne jemi këtu për t'i ndihmuar të arrijnë atë. Nëse nuk e ne asgjë për të shtuar të fundit, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Stetoskop. Faleminderit nga ju. Të nderuar dëgjues, me kaq që kemi përfunduar emisionin e sotëm. Faleminderit për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni edhe më tutje në valët e programit.